Tëndëruar të lëshikuas, assalamu alaikum, mirë se takohemi në emisionin Ditët e Ndryshimit. Jemi në fillim të këti muaj të bekuar të Ramazanit dhe sot për tem kemi zgjedhur të flasim për këshillën. Muhamedi a.s. kishte thënë, feja është këshillë dhe këtë e ka përsëritur 3 herë. Pse është kaq e rëndësishme këshilla në Islam? Kur këshilla shndrohet në kritik dhe kur keq kuptohet ajo, do të kuptojmë sot nëpërmjet bisedës që do të zhvillojmë me Hoxhin nga Shkupi, Talha Kurtishi. Hoxh, selam aleikum. Mirë se na ke ardhur. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se jeni. Hoxh, pse feja është këshillë? Cila është pozita e këshillës nga këndvështrimi Islam? Siç e dim ne nga parimet islame, është se Allahu xhaleshanuhu e ka dërguar pejgamberin dhe çdo pejgamber që të bën reformimin e shoqërisë ku ka jetuar. Edhe reformimi i një shoqërie apo përmirësimi e asaj shoqërie nën kupton që të bëhen ndryshime në rrafshin individual dhe shoqëror. Prandaj nga kjo piknisje edhe vet profetët e Allahut e kanë përmendur, edhe Allah e ka përmendur në Kur'an se një prej veprave me të cilat ato e kanë bërë ndryshimin ka qenë me anë të këshillës. Sikur se është rasti i Nuhit a.s. i cili kur flet për me popullin e vet, të cilët e kanë akuzuar se është i çmendur, edhe se është larg realitetit, larg asaj që duhet me qenë, ki thot unë nuk jam i devijuar, por thot unë jam i dërguar për Allahu Gjeleshanu, i cili u asjel shpadhjet e Allahu Subhanahu wa Taala, u bellikukum, dhe më thoni kumtoj shpadhjet e Allahu Gjeleshanu, wa ansahu lakum, dhe ju këshilloj. Ju këshilloj. Dhe më thonë, kjo është kuptimi i më për afort i asaj që nën kupton këshilla në Islam. Dhe më thonë, qëllimi jem është që unë në përmet këshillës të ndikoj në përmirësimin tuaj. Në anën tjetër kemi e profet tjerë që Allah i përmet në Kur'an ku e cek elementin e këshillës si pjesë e detyres si profet i dërguar për anës Allahu Subhanehu wa Ta'ala, si ku së është rast i Hudit Alisam, i cili thotë, uane lekum nasihun, amin. E në une jom, edhe unë jam për juve këshilluesi besnik, do të thonë, i cili këshillës e vetë, ja ka, apo elementit të këshilltarit që e ka si profeti Allahut, e ka shtuar edhe besnikrin, e cila është e nevojshme në gjatë këshillës. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe njohur ka thonë, feja është këshillë, në tërsi është këshillë. Nëse marim të zbërthejmë vetëm aspektin gjuhësor i fjales nasiha e cila është përmendur në hadith, kjo në kupton diçka që është më e pastër. E pastra nga çdo njollë, nga çdo njollë edhe pa pastërti që ka mundësi ta prish bukurinë dhe pastërtinë e saj. Do të thonë njeriu kur këshillon e jep atë që është më e mirë. Sikur se thonë definicionin e nasihatit Gjorxhani thotë, është ku njeriu i bën thirrje për atë në të cilën ka hajër duke e larguar nga ajo në të cilën ka dëm edhe sherr. Kjo është nasihat. Gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ja kanë dhënë besën shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një prej parimeve që i kanë planuar kanë qenë wa an ansaha li kulli muslim. Au bayat nabi sallallahu alaihi wasallam ala nushi li kulli muslimin. Do thonë jam zotuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për punë tjera, por në mesin e tyre është që të jem këshillues për çdo besimtar. Do thonë do ta këshilloj. Sepse kjo është me rëndësi se në një ndërtesë, e cila është ta quajmë shoqëri, ndryshimi duhet të jetë paralel, edhe në aspektin si shoqëri, por edhe në aspektin individual, se individet janë ata që e përbëjnë dhe e ndërtojnë shoqërinë. Nëse brenda tyre ka përmirësime dhe ka këshillim dhe ka parime të përmirësimit individual, me siguri se ajo do të reflektojë edhe në shoqërinë ku jetojnë. Prandaj edhe dhe në një është ky pra fakti hoj që po përmendni se që e bën këshillën kaq të rëndësishme dhe që njerëzit e këshillojnë mes vete. Po, me siguri, prandaj do të thonë edhe në hadithe të tjera pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka thirr në këshillën, duke thënë për shembull el mu'minu mir'atul mu'min, besimtari është pasqyrë për besimtar. Thënë komentuesit e hadithit sepse sikurse pasqyra na e mundëson ti shohim disa gjëra që ndoshta nuk do të kishim mundësi ti shohim. Pa atë, ashtu edhe besimtari për besimtari duke e këshiluar, e ndihmon njëri tjetrin në menjanimin dhe largimin atyre elementeve negative. A qëllimi është cili është qëllimi jetës besimtarit, është që të gjatë rrugtimit të ti në këtë jetë të ndërton disa parime, apo të jeton një jetë në pajtim me udhëzimet hyjnore që vijnë prej Allahu Subhanahu wa Taala,
të jetë në pajtim me këto jeta e tij në këto, edhe duke ju shmangur atyre gjërave që konsideron sikur munker, se fjala munker në Kur'an nën kupton çdo vezë, çdo cilësi të keqe, çdo mëkat i cili përfshihet, edhe këtë e kërkon. Prandaj një prej parimeve që ndoshta ndërlidhet shumë afër me çështjen e këshillës është parimi i urdhrimit dhe të mirë dhe ndalimi nga e keqe, e cila është sigurisht e ka paraqitur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një mënyrë ilustrative, domethënë si një pamje, si një ani në të cilën njerëzit nëse e lajnë apo e anashkalojnë çështjen e urdhrimit për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, do të bëhet sikur një ani në të cilën pjesa e poshtme duke kërkuar rrugdalje për ujë, që të arrinte tek uji, ndoshta do të hap një vrim në ani dhe pastaj e thër shoqëria apo thër ania do të fundoset, ashtu është shoqëria në të cilën nuk ekziston ky element për hapat e keqja, domethënë largon njerëzit, krijon armiqësi, sepse mëkati është shkak i mëkatit, domethënë e tërheq vetë edhe mëkatin tjetër. Një krahasim i mirë ky hoxh. Dhe kur kemi parasysh këshillën që do t'ia drejtonim dikujt, sa është e rëndësishme që këtu ta kemi parasysh edhe sinqeritetin hoxh, që në mënyrë që këshilla jon të ndikoj te ai që e këshillojmë. Ne thamë, domethënë edhe vetë emërtimi i këshillës në Islam si nasihat, nën kupton këtë, domethënë që të jetë këshillë e pastër nga çdo njollë. Me siguri se nëse nuk bëhet për hir të Allahut xhëshan, po bëhet për ndonjë qëllim tjetër, ajo këshillë nuk do ta ketë efektin sikur ajo këshillë që bëhet sinqerisht. Prandaj edhe vetë emërtimi si nasihat e nën kupton, po, qëllimi i kulluar në këtë rast. Do të thonë qëllimi i kulluar i filtruar me të cilën ti e shpreh dëshirën tënde që vllau yt njerëzit në përgjithësi, do të thonë nuk është e lidhur vetëm me besimtarët. Po, parimore për neve është dhe që ne të mundohemi të angazhojmë atë e për me ato besimtarët të që ndoshta janë afër devijimit apo kanë probleme, kanë sfida në jetën e tyre, po me gjithat edhe vetë këshilla nënkupton edhe thirjen e të tjerve. Nëse ju kujtojtë e përmend pak ma herët, ma ena, lekum nasihun emin, ky profet kjo drejtojtë jo besimtarëve. Unë për juve jam këshiluas i cili është besnik, do më thonë dëshiroj që t'ju që ta bëj këtë këshill që ju të ndryshoni. Prandaj ky ndryshim nënkupton sinqeritetin, kjo është shumë e rëndësishme. Edhe prandaj parimi i sinqeritetit është shumë e rëndësishme kur bëhet fjalë për këshillën, apo për çdo vepër. Do të thonë asnjë vepër, a ne këtë vepër e konsiderojmë adhurim, me të cilin afrohemi tek Allahu xhaleshanu. Asnjë vepër nuk mund të arrihet, do të thonë që të bëhet si vepër e plot në aspektin me gjitha plotësime gjitha para kushteve që i ka, nëse në të nuk është sinceritet. Kjo është para kushte i parë, nëse nuk bëhet për hirë të Allah, nëse nuk bëhet, do më thonë, nga piknisja e motivimit të imanit dhe shpresat e këshullimit e Allah Gjereshanu, atëre ajo nuk ka efekt. Edhe efekti i saj, për neve që du të më rakti, se thënë djetartë, këshilla e ka një të mirë, se aj këshilluës i e ka është problemin edhe nëse pranohet edhe nëse refuzohet, se aj e ka bërë të vetën. E ka bërë. Por nëse njeriu nuk e bën këtë me sinqeritet, atëherë humbe dhe kish problem. Nuk ka mundësi që dikush më thonë se unë kam problem, a nëse ata nuk e ka bër për hir të Allahut subhanehu ve teala dhe nuk e ka bër ashtu si duhet. Gjithashtu element tjetër që është shumë e rëndësishme, me pas njohuri për atë për cilën këshillon. Nuk mundemi ne me këshillut për diçka që nuk kemi njohuri rreth saj. Allahu në Kur'an thotë wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Mos fol apo mos e ndjek ata për të cilë nuk e dituri. Edhe kjo është një parimi të cili në mëson që atëherë kur këshillojmë, ne duhet të jemi të bindur apo të kemi një horin e plot rreth asaj me të cilë ne mundohemi që të këshillojmë dhe ka. Nuk mund me qenë që ne të këshillojmë për ndonjë qështje e cilë është ndoshta diskutabile, për të cilë ndoshta ne nuk kemi mjaft informata, apo informata tonë në shumë si përfaqësore, edhe nuk janë thellësuar, ose nuk kemi një hori për gjendin ati që e këshillojmë, ndoshta ai ka ndonjë arsye tim. Për shembull, tani në Ramazan, edhe pse është mirë që të shmanget kjo dukuri, po nëse dikush është udhëtar, edhe është në një vend, edhe ai ne dimi se sipas parimeve islame aty lejo që të mos agjeroj. Se është lehtësi për Allah, subhanahu wa taala, dhe ai plotson ditët që nuk i ka agjeruar kur të vjen koha e caktuar. Nëse vjen dikush edhe sheh atë duke ngrënë edhe pastaj e sulmon, si ke mundësi që të mos agjerosh kjo muaj e agjerimit, kjo do më thënë në kupton që ne duhet të adimi edhe atë për të cilën këshillojmë,
ta di mirë se a lejot, a nuk lejot, a ka ndoshta arsyetim ky person, edhe kjo është një element shumë i rëndësishëm. Gjithashtu edhe ta di me gjendjen e atij të cilin e këshillon, ndoshta është çarrim shumë shumë i mirë ky. Hoxh, kur njerëzit këshillohen, flasin me tone të ndryshme. Por na thuaj sa e luan rolin e saj butësia gjatë këshilluarit të dikujt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vendosur një parim. Edhe ai parim është subhanallahu, nëse ne e jetësojmë në jetën tonë apo e praktikojmë, e zbatojmë në jetën tonë të përditshme, do të kemi shumë sukses në thirrjen, se ne jemi thirrës. Me veprat tona ne ose i afrojmë njerëzit pranë Islamit ose i largojmë. Edhe ai parimi është thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma kana rifku fi shay'in lazan. Butësia, zbukuron çdo gjë. O ma kana ti shiddatu fi shay'in lashan. Dhe ashpërsia shëmton çdo gjë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne kemi shumë shembuj të këshillës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku në pah del butësia e tij, edhe mos nxitimi, edhe zgjedhja e mënyrës së duhur për t'u drejtuar njeriu. Jo e dini rase beduinit i cilë vjen edhe urinon në gjami. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nxiton, nuk nxiton. I ndalon shokët e ti, mos t'ja ndërprejnë. Dhe talon që ta kryen punë, pastaj e këshillon. E këshillon se kjo është gjami, se kjo gjami është ndërtuar për t'u madhruar Allahu xhaleshan. Dhe në ta nuk lejon gjera si kur kjo që e ke bërë ti. Edhe pastaj, kur i ndigjon këto fjalë, kjo njëri aqë fascinohet edhe thot, o Allah, më shiro mua, dhe Muhammedin dhe mos e mëshira asë njërën prej njërën. Tani është moment ku mundet dikush me thonë, po, tani është koha ashpër, pse për folë, është të kush jeti me kufizu mëshinë e lotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zgjedh atë mënyrën për mbledhës e të drejtimit e thotë, lekat haqër të luasi, po dëshiron, apo e kufizohë një gjithë që është shumë e gjithë, mëshirë e lotë që është anëshe, e gjithë dhe nuk, mundësi, nuk është ndorën tonë, asë ndorën e të të rëkujtë. Rastet e tjera kemi subhana pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur i këshillon. Kjo do të thonë është angazhimi i pejgamberit në atë përmirësimin e jetës shoqërore të muslimanëve. Vjen një njeri tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë janë fejuar me një grua prej ensarëve. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thotë, "A e ke pa? A e ke shikuar?" Ka thënë, "Jo." Do thonë është bazuar në fjalë se nuk e ka bër atë që duhet. Thot, i dhe fendhur i lejha, shko dhe shikoj. Sepse, edhe të regon arsinë, sepse në syte e nësarve ka një gjithë, në kanë do një veqëri që e nësarët e kanë pasë në syte, të rëpë ndaj sigurohu mirë, kjo është këshil. Ose rasti kër e dërgon, Muadhin, Ibn Jabel, radi Allah anhu, arda, në Jemen, i thot, kër e këshilon për zekatin, thot, pasen në fund, adi fillin, thot, thiri në të uhit, pasen nëse e pranojnë, i tregon se Allahu xhaleshanu ju ka bërë obligim namazin, pastaj nëse këtë e pranojnë, do të shikoni krejt hap pas hapi. Edhe nëse këtë e pranojnë, atëherë thotë tregoj se Allahu xhaleshanu ju o ka bërë farz zakatin, si merr nga pasuria e tyre dhe ju kthehet te varfërat e tyre. Do të pikëmë se do të thonë kjo pasuri, do të thonë është brenda asaj çështjes, prandaj ka edhe mesele, çështje në jurisprudencën islame, në fikun islam, ku bisedohet a lejohet të nxirën të hodhët e zeqatit jashtë të vendit ku e ndonë, apo njerë jepe të përparësia ti vendit ku, ku e ndonë ato të hodhët. Të thëtë edhe kjo në përmjet një këshila, se si ti trajtoj njerëzit. Edhe në fund, dhe ndeshë këtë kjo, thëtë, vëtë të ku kera ime e mualihim, keni kujdes mos e zgjedh një prej zeqatit ata që është me e vleshme të njerëzit. Diçka që njeriu ndonjëherë posedon diçka dhe krijon lidhshmëri të veçantë me atë që e posedon. Edhe kur e posedon atë, thotë keni kujdes mos u amerni atë. Edhe i thot në fund, wa alamu ennehu lejse bejnë dawet il madhlumi wa bejnë Allah hijab. Dhe djeni se mes duas të ati të cilë të është bërë padrejci, dhe Allahut nuk ka perde, nuk ka dhe më thonë diçka që e pengon e është këshillat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ose këshillat me atë personit që i ka gabu namazin, dhe i thot këtheu dhe falu sepse ti nuk je falë. Kretë në këto mënyra praktike se si ne duhet të këshillojmë. Të këshillojmë edhe ta zgjedhim si thamë, varësisht prej personit, gjendjes së tij, njohurive të tij, mundemi ta zgjedhim ndonjëherë edhe atë çështjen pak ose cilas ndoshta, më as asha do sa ta tregoje që shpesh ndoshta ndalidhet me këtë kur këshilla e ndron kohën, edhe bëhet domethënë një lloj sulmi personi, është këshillimi në vend publik.
Do thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këshillat që i ka bë publike janë kanë për shkak se janë bë veprat para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk i ka, domethënë, nuk përshtat me pozitën e tij si pejgamber që të ndonjë mëkat që ta hesh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është një parim edhe në jurisprudencën islame thotë la yajuzu ta'khirul bayani an waqti al-hajj. Nuk lejohet të vonohet shpjegimi ndonjë çështje derisa të kalon koha. Koha e se, do të thonë nëse tani ndodh diçka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thonë duhet të shpjegojmë në atë moment. Por kur vjen çështja me neve, për me ne, nëse shohmi ndonjë mangësi, nëse shohmi ndonjë dobësi, jona është që ne ta këshillojmë atë kur është në vetmi. Sikur sa të fudaj libani jadi, el mu'minu jansahu wa jestur. Besimtari është ai i cili imbulon gabimet e Allahut vetë musliman edhe e këshillon. Dhe kjo hoxhë, sa çfarë peshe ka në ditën e gjykimit, pra kur do dalim për Allahut, pra çështja kur ja mbulojmë një tmet vëllait. Në sigurisht është i njohur hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë kush ja mbulon një tmet vëllait vetë musliman, Allahu do të themë mbulon atë një tmet në ditën e gjykimit. Domethënë do të nuk në atë ditë është sikur se thotë Allahu xhashan jo me tubla serair. Kur dal në shesh fshehtësit, kur nuk do të ketë asgjë të fshehur. Edhe nëse ti e ke mbuluar ndonjë tëmet vëllautat musliman, po nuk e ke anashkalu, je mundu që të këshillosh, je mundu që të ndihmosh, që të përmirësohet, e ke shprehat këshillën tënde ashtu si duhet edhe e ke këshilluar në vetmi, je munduar me gjetë mënyrën e përshtatshme apo mënyrën të shprehurit e përshtatshëm për me këshillu, edhe nëse e ke bo këtë, atëherë Allahu xhashanuhu ka vetë ndihmu, edhe ka me ta mlu ndonjë tmet. Kjo është për atë që këshillon hoxh. E çka kur këshilla keq kuptohet? Si duhet të reaguar? A ta injorojmë personin apo të vazhdojmë ta këshillojmë, ta gjejmë ndonjë mënyrë tjetër? Injorimi është hiqje nga problemi. Injorimi, nëse ne injorojmë, thamë ne vazhdimisht duhet ta shikojmë se ne a e bëm këtë punë ashtu si duhet. Do të thonë unë shpesh e po tham se shpesh ndodh që keq kuptohemi edhe problemi i keq kuptimit të këshillës ose njeriu nuk është para përgatitur. Ne para përgatitemi për çështje shumë banale, çka ndonjë takim e shikojmë se si jemi të veshur, a shkojnë këpucat me këmishën dhe kështu me radhë, që kjo tregon se nuk do të gabova me atë fjalën banale, por domethënë çështjet që janë më pak të vlefshme ne përgatitemi. Ashtu është edhe puna me këshillën. Siç thamë, duhet me shiku kohën, vendin, mënyrën se ta shprehim gjendjen e personit. Ta gjejmë mënyrën e duhur që t'ia tregojmë, ta këshillojmë kush privatisht. Sikur se thot Imam Shafiu, thot nëse më këshillon në publik, ti më ke sulmuar, më ke kritikuar, ta themi me terminologjinë, e thot pastaj mos prit nga unë që unë të t'ju bindem fjalëve tua. Faktikisht do të thonë ki e tregon një element njerëzor, si ti nëse gabon gjatë këshillimit, ndoshta reagimi i personit ka me qenë refuzimi asaj këshillë. Atëra çfarë do të bëj? Duhet më shiku, më ndryshu mënyrën e qasjes ndaj këtij problemi. Apo dikush hoj arsyetohet, thotë se e kam për të mirën e tij, qoftë edhe nëse ja them publikisht, dua çaj të përmirësohet dhe vërtet dua ta shoh mirë. Kjo duhet më arsyeton, duhet më shiku në këshillën publikisht. A shihet kjo efekt apo nuk shihet? Se shpesh ne mendojmë se po unë e thash publikisht ja do të mirën edhe e thash edhe se duhet që ta kuptoj, po a arritëm efektin apo nuk e arritëm? Po nikosisht është vetëm pa mangësia e tjetrit. Po një fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është innamal a'malu bil khawatim, do të thonë veprat vlerëson sipas fundit të tyre. Edhe ki përfundimi çfarë është? A është përfundim pozitiv apo nuk është përfundim pozitiv? Nëse është refuzim, nëse është ndoshta rebelim ndaj fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit, ndoshta është edhe mërqendrim ndaj muslimanëve në përgjithësi dhe ndaj hoxhallarëve në veçanti, atëherë çfarë kemi bën? Ne kemi refuzuar. Prandaj do të them para përgatitje. Do të them vazhdimisht ta kemi parasysh cilën çështje, se ne këtë e bëjmë për shkak se është pjesë e besimit tonë. Këshilla është ka pjesë e besimit tonë, edhe ne e këshillojmë personin duke dashur që ai të shpëton nga mëkati. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë, këtë e bëjmë sepse dëshirojmë që edhe ai të shpëton sikur ne që shpëtojmë në këtë botë dhe në botën tjetër.
Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka këshillu shpesher, sikur sa është njohur rasti, tha më dha pejgamberi aq shumë saqë, domethënë nuk la asgjë edhe pa ja kërku ma dha. Domethënë thënë dietar një prej mënyra se si bëhet këshilla është me ja dhënë një dhuratë. Domethënë kam qëllimin të kthehemi te mënyra se si ne duhet të afrohemi atë gjatë. Ndonjëherë vetëm ta mbaroj. Ndonjëherë ndoshta neve nuk kemi të përshtatshëm me ftuat. Atë duhet të mundohet ta gjejmë ndonjë person i cili është më i përshtatshëm për to. Do thonë i cili e kupton, shumë tregtari, me siguri se tregtari e ka një botë të vetën, edhe të menduarin e vet, mënyrën se si i koncepton gjërat. Tani ne nëse i qasim e ti me një qasje të ndonjë, shumë të them mjekut, nuk ka këtu shumë pikat të përbashkëta, apo ku ato ndërsa përputhën. Pra daj, du të me shiku, ose ta gjemi ndonjë personit cili e kupton, gjuhën e ti e kupton, pra të përshtatë një gjendjes në cilin është njëri. Atër hëgjë, e përmendet edhe disa gabimet pra që bëhen gjatë këshilluarit, ndërto është edhe mungesa e diturisë. Atëherë, çka përmban një këshill e mirë? Si strukturohet një këshill kur duam t'i themi dikujt? Një këshill e mirë nënkupton, siç tham, fillimisht para përgatitjes e mirë. Do të thonë duhet të kemi para përgatitje të mirë rreth asaj çka ne duam të këshillojmë. Nënkupton gjithashtu të kemi njohuri. Do të thonë pjesë para përgatitjes, njohuri për atë që duam ta këshillojmë dhe për gjendjen e atij që cënë dëshirojmë ta këshillojmë. Pas kësaj vjen ato që i përmendëm, të zgjidhet koha e përshtatshme. Nuk mund njeriu kurosh i lodh. Edhe vetë, do të thonë personi që ndoshta e don e ka zgjedhur për partner të jetës, nëse e gjen kohën të papërshtatshme me të thënë diçka, ne hidhrohemi ose ndalim nga kontrolli dhe shfaqim refuzim. Do të thonë koha e përshtatshme, vendi i përshtatshëm. Tek disa njerëz dikon shumë vendi ku e këshillojmë. Do të thonë me atë premisë që ne këshillojmë atë kur është i vetmuar. Kjo është më e mirë se sa këshilla në publik. Por tham edhe vendi është shumë e rëndësishme. Gjithashtu mënyra e zgjedhjes së fjalëve. Do të thonë Allahu xhaleshanuhu neve na e ka dhënë këtë gjuhë dhe kjo gjuhë i ka, do të thonë, sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna minal bayani sihra, ka disa mënyra të shprehur që ndoshta i ngjajnë magjisë, magjepsin. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që ta zgjedhim. Fjalët e duhura t'i drejtojmë personit, varësisht nga mentaliteti, nga rrethi, nga vjen, nga mënyra se si komunikohet brenda atij rrethit, nga menaxhment. Kënë ndëgju fjallën. Unë e mëra në ndorë një libër këshillë për menaxhment edhe të regonin se du të më marë parasysh gjendje e personave ku jeni duke punuar. Për shemë, mund edhe përmend, nëse jeni në ndonje vend islam, mos pritni se në darkë do t'ju fton bashkëshortën tuaj. Ose mos pritni se do t'ju përshëndesin për dorë. Ose në Ramazan, mere një parasysh se në kohën kur përëndon dhidhjan, dhe në këte, do më të regu se, kur betë për qështjet biznisit, njerëzit japin këshila, se si duhet të silimi, që çfarë fjallë duhet të zjedin për të drejtuar, për këshila në mendoj se asje nuk në lejo që ti krahasojmë, e ku më ti të mendojmë se nuk duhet me i marë parasysh këta qështjes. Me sigur se duhet me i marë parasysh, edhe, do më thonë, në fund, atë që ne shpesher e harojmë, të lutëm e të kalogjë shumë për planë muslimat. Ne, e shofmi se e ka gabuar edhe e kemi këshiluar mbetet ajo shka është me steja dhe Allahu subhanahu wa taala, e është të lutemi për Allahun, të lutemi të kalohë gjeshama për vëllahun të muslimat. Dhe tani hëgjë për minutat të mbetura të dalim pak tek qështja e dobisë së këshilës në formën e dur, pra në bazë këtyne parimeve që i përmendët, sidomos kur jemi në muajin Ramazan, kur besimtari është në nivel më të lartë të devotshmërisë. Me siguri se kjo këshilla e bërë në mënyrë e duhur, ndihmon që njeriu të ripërtrin besimin e ti, të themin ndryshe, të rinjall imanin e ti, të rikëthen vetë vetën në gjendje në duhur. Edhe kjo, si që thamë, shumë e rëndësi, jo vetëm në Ramazan, edhe jashtë Ramazan, se ne jemi njerës, si kur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se zemra dalë nga dalë mbulohet me pikat zeza përshka këtë mëkateve.
edhe njeriu si pasoj me katë, thotë në fund hadith pejgamberi, bëhet i pavetdijshëm për mëkatet. Do të thonë ndryshohet bara speshe. Edhe e mira duket si e keqe, e keqja duket si e mirë. Prandaj ne duke këshilluar ne ndihmojmë atë person që të kthehet dhe të pendohet, edhe të mbetet vigjilent, do të thonë, vazhdimisht në gjendje, do të thonë të zgjuarësisë edhe vetdijes se ne jemi njerëz që e gabojmë. Kur përmirësohet, do të thonë, një person, ne e kemi bartë nga vetvetja tek një person tjetër energjinë pozitive, e cila do të reflektojnë edhe tek të tjerët. Do të thonë, njerëzit sot jetojmë në një kohë kur shpesh raportet mes njerëzve ndërtohen në bazë të interesit. E kur një person ta kuptojë se ajo që e bëjën, u bëjën ndaj teje, dhe këshilla ime ndaj teje është vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala, atëherë me siguri se kjo do të ndikon pozitivisht tek ai person, edhe ai person do ta pranon. Në çati kur thon sot njerëzit edhe vazhdimisht akuzojnë, do të thonë ai mendon vetëm për interes, ai ka ndonjë qëllim të fshehur dhe kështu me radhë. Ndërsa ne kur ajo këshill kur bëhet në mënyrë e duhur, në mënyrë të sinqertë, e rikthen shpresën tek ekzistimi i raporteve ndërnjerëzore që nuk ndërtojnë ndonjë interes. Dhe të veçantë. Përfund, çfarë është kritika? Kritika, sigurisht, do të thonë kritika në aspektin se si kuptohet, është me ja përmend ndonjë njeriu apo ndonjë veprës e aspektet pozitive dhe negative. Po tek ne, për shkak se është përdor, po, vazhdimisht përdoret sikur diçka kur ti ja përmend dikujt anët negative. Edhe kritika e cila nuk pranohet në Islam është ajo kritike e cila nuk i merr parasysh këto elemente të këshillës së dobishme. Kur ti dikujt ja përmend gabimet, edhe nuk i jep alternativë, apo do të thonë nuk i jep alternativë, apo nuk i këshillon se çfarë duhet të bëj për me ushmuar nga atyre dobësive dhe elementeve të dobësisë që i ka. Kur ne nuk e bëjmë atë në mënyrë të duhur, e bëjmë publikisht para njerëzve, atëherë ajo shndrohet në kritikë, siç tham në atë terminologji që i përdorim tek ne. Sikur vazhdimisht diçka kur përmend diçka negative. Prandaj kur kanë fol dietar, kanë thënë cilë është dallimi mes nasihatit edhe sulmit apo kritikës ndaj personit, kanë thënë edhe pse të dyja të kanë një gjithë të përbashkët, se ti personit ja përmend do elemente që ai ndoshta nuk dëshiron ti dëgjon. Që i ka dobësi, që i ka mëkate, që i ka ndoshta lëshime dhe elemente të shkujdesit në jetën e tij të përditshme. Por ajo që e dallon këshillën nga kjo është se tek këshilla vazhdimisht ekziston dëshira që ai të përmirësohet, të shmanget nga e keqja dhe të afrohet të mirës, ndërsa tek kritika jo. Ndalet atje tek nxjerrja jashtë si vulkan ndoshta të fjalëve ofenduese, sulmuese, denigruese ndaj personit, por nuk ka ndonjë zgjidhje. Edhe nuk ka zgjidhje, nuk kanë marrë parasysh ato elemente të këshillës që çka synojnë përmirësimin. Se nasihati që e përmendëm ensa hola kumane la kumnasion, amin, që ka thënë pejgamberi profeti Allahut në librin e Allahut, qëllimi është ka përmirësimi, kthimi nga rruga e gabuar dhe drejtimi në orientimin e duhur. Dhe hoxhë, erdhëm në fund të emisionit, faleminderit që ishit me ne. Edhe unë ju falenderoj dhe dëshiroj sukses. Dhe shikues të nderuar, le të synojmë atë çfarë tha hoxha, pra të përmirësojmë, ta ndryshojmë veten tonë në këto ditë të bekuara të Ramazanit dhe kur të këshillojmë, të këshillojmë me butësi dhe ashtu siç është më mirë. E mbi të gjitha të jemi sinqertë në atë se çfarë po themi në raport me atë që flasim. Shpresojmë të takohemi edhe në emisione të tjera gjatë këtyre ditëve të Ramazanit. Tashmë vetëm kemi filluar e shpresojmë të takohemi dhe të flasim edhe për tema të tjera. Deri atëherë, selam aleikum.